Shpallja rritjes së çmimeve të qumshit dhe të bulmetit në masën 37% është një abuzim dhe është një spekulim i pastër në dëm të konsumatorit, në dëm të intereseve qytetare. Në tregun evropian, po edhe në tregun amerikan, kemi përkundrazi një tendencë të kundërt. Kemi një ulje në masën 33% të çmimeve të qumshit dhe të nënprodukteve të tij, prodhimeve blektorale, krahasimisht me shtatorin e këtij viti. E kundërta ndodh tek ne. Vetëm këto shifra që undava me ju do të mjaftonte për të vënë në lëvizje autoritetin e konkurrencës dhe të ishin epiqendra e diskutimeve dhe debateve të nxehta edhe në komisionin parlamentar të aktiviteteve prodhuese. Por kjo më sa duket ka pak të ngjarë që të ndodh. Prandaj i mbetet qytetarëve, të cilët duhet të reagojnë, duhet të protestojnë.